Biblioteka ne frekuentoj goti që një vit. Kariga ta vëdinat ka nevoj për ndryshem, sepse janë shumë të këqia. Qeveria Kosovës ka ndohë bugjet veçan për këtë qështje, që të fillohet me renovimin e bibliotekës. Shpletoj një shkrim të vitit 1981. Ky departament e shërben edhe lexuesit në formë më të veçantë prej koleksioneve të përgjithshme.